Është kthyer në ritual ndërprerje energjisë elektrike gjashtë faqeve dhe organizimeve në teatrin Migjeni. Kështu gjatë aktivitetit fetaro-kulturor të organizuar nga Myftynia Shkondër për mos e 20 minuta ka mbizotëruar errësira si pasojë ndërprerjes energjisë elektrike në mesin e aktivitetit. Ndërprerja e energjisë është përmendur edhe nga Myfty i Shkodrës Imam Muhammed Sytari gjatë hutbes së premtes, ndërsa ka falendëruar besimtarët për qetësinë treguar në këto momente. Mbrëm teksa ishim lehë të gjithë së bashku dhe përpiqeshim të largoheshim me mendje dhe zemër sa do pak nga këto realitete të ftohta dhe të hirta në të cilat jetojmë, kur edhe në qetësinë tonë, në kacinë tonë, pak i defekt të energjisë elektrike në dy momente. U dëshmu një qetësi, u dëshmu një qytetari, u dëshmu një kulturë, u dëshmu një besim, ashtu si që ashtë kultura, besimi, qytetaria e muslimanve të Shkodrës. Një situatë e tillë ka nisur që në fillim të vitit 2013 dhe për më pak se një muaj tre aktivitetet të një rëndësie të veçantë janë dënuar nga errësira. Konkretisht, gjatë përsjedhjes së mesazhit të paqes të organizuar nga Arqibeshkvia Shkondër, më pas gjatë shfaqjes shtëpia Benardeta Albës, më pas gjatë aktivitetit fetaro-kulturor të organizuar nga Myftinia Shkondër. Këto incidente bëjnë që të lënë një shije të hidhur jo vetëm tek organizatorët që zgjedhin këtë ambient për të zhvilluar programin e tyre, por edhe tek qytetarët e Shkodrës, të cilët edhe në mjedise kulturore duhet të përballen me streset e përditshmërisë. Kështu kjo anomali e përsëritur shton absurdin e një realiteti i cili vetëm normal nuk mund të quhet.